Në totalin e energjisë së prodhuar në 8 mujorin e parë të vitit, fotovoltaikët kanë rritur ndikimin e tyre. Energjia prodhuar nga këto centrale diellore arriti në 334.000 megavator në periudhën janar-gusht 2024. Ndonse në raport me energjinë totale të prodhuar në vend, kjo sasi është tetë modeste. Ajo paraqet rëndësinë në drejtim të diversifikimit të burimeve të prodhimit të energjisë, duke qenë se aktualisht vendi ynë është i varur nga burimet hidrike. Pesha e energjisë diellore përbën 6.2% të sasisë së prodhuar nga të gjitha burimet gjeneruese që janë në funksion. Kjo është një rritje konsiderueshme krahasuar me një vit më parë, ku nga centralet fotovoltaike u prodhuan rreth 80.000 megavator energji, ndërsa në 2022-shin ky prodhim qëndronte në rreth 50.000 megavator. Kjo rritje ja atribohet veçanërisht hyrjes në prodhim të centralit diellor të Karavastas, që ka gjeneruar dhe pjesën ndërmuese të energjisë, i cili ka prodhuar për këtë periudhë të vitit rreth 196.000 megavator energji, ndërsa ai i digës së Qursait rreth 5.000 megavator. Edhe energjia injektuar në rrjet nga subjektet që instalojnë impiante fotovoltaike për vetë konsum ka ardhur në rritje.